Përshëndetje Toni, mirë se ardhët edhe në një vlog. Jumë të e bo një ditë për postoj, një ditë së për postoj, po jumë busy. Po e kom një pytje për Hamzën. A më të regonë t'i qka drejtë? Po. Qa e konë të bo kur u bo tërmeti? A keni edhe të janë? Au, të në të kalë zemë në që u bo. Po, që është që e konë të bo? Që e ku i konë, kur u bu? Këto. Kani? Këto. U që aty kesh, veç të një diska, kishëm të ueti, kështë një përdo. Dhe që një, këto, adim. Këto, këto, Robert? Po, që të janë një, kërë, këri, këto, këtë mirë fënë kështë, o, koko, o, një ka gjithë të qështë të kini. A, gjithë të qështë të kini, ha? E me këmë këtë të lujtë. Në shokë se të. Edhe të e gjithë që stikim, të mos me të ndikja e prej që stikja. Jo, që kom dole dhe e kërë me si minutë të tash. E ku dole? Edhe kjo e një kërë. Po, nëze, e ku dole? Që kje shkoha ndonë. Unë veç që më konë një shtranë, si kom qelë sytë, diçka hraj tash po këthena tjetër onë. Kur ka bo poshë, bu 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 bu, tash unë të dalë pi dhome, pesha babi të latë të ngajt jashtë. Se? Edhe muja të dalë, të ikë. Qani? Po të me dalë jashtë, mështë të bjenë diçka në kryjë, edhe në tullim të në jashtë. A ti që do në me bosë, sash? Qka? Me hypë kjerit, edhe me shku të berati, me pritu dy ftyrat njerëzve. Ta është do në me bosë. E gati? Ja. Pse? Pse? E ku e kon gati ti? Kur. E kur. Adin kur? Për 10 minuta bo është gati, edhe po nisim që veç pëthiri unë e beratin, po shkëm dhe taj, pi printojmë dy ftyra, qërëni veç, mi u thonë diqka, veç një video që shtu ku me bodu, me thonë një video një avë kështu me ftyra i bëj, a më kon e marë une, du me thonë random, ashtu kon e marë une me zgjidhë, ja fusë 2-3 era kështu të poshte, edhe kon e zgjidhë, qaj, mësëm që një mesajë, zgjidhë mu, se në mesajë nuk hi aty kuj konferencë, edhe veç që fusë. Du me thonë, s'ke nevoj mu lodhë, me më shkru unë e më fanë si jëtë maj madhë, unë di se një fanë sa të mi e krejtë, a mo kone zgjidhi unë e shumë vetë, jo në aty, kone zgjidhi ka daldale, i marim edhe po këshim që shpo jetësin që të video. Ta shë na poqohëm edhe po shkëm dhe të beratim i printua to dy ftyra. Po qëre që ta shë na i printojmë ftyrat, po ju nuk e shen i konë, nesër e bëj vlogin tjetër me që to ftyra, me Hamzën shkojmë, bëjmë diçka që tu në përdojmë, që jesim në i lojës, diçka, a më me që të ftyra. E u lëmbasti. A të mund pas, që stash, jena nisë, me printu ftyrat, ku me gjinë Instagram edhe mi zgjidhë 2, normal ju që s'kini me pa, cëla që, që po menon ti me printu na qëtë ftyrë? Ja. A mundë? Konë mërë me bo printë. Sa da besoni se si më dalë të në ditën? A ti u prishë më vetë? Dritat mi u prishë për. A besoni se si më dalë sa të në ditën? A i mora qilë sa të kjerit? Pse mëra? Hadë përshkojmë kja. Ftyrat, qa ftyrat e ka të me qitë ujë? Ftyrat e fanësëve, qëfarë për mërën të jam të me qitë? Ta zgjidhëm në një bërat. Me zgjidhëm në një. Zgjidhëm, a përdo me A bën? Që po kesh? Në Instagram qëto? Insta. Po pritajin e kështu me hi. Na e pa adresin të li farë kompjuteri. Plus ti e ko zhen i farë hakeri? Bera, e ko Hamza një lutje për ty. Ajde, Hamza. Vete, Hamza. Qka e në kërë një? Që to qëm vete. Haj. Ja. Haj, taj. I vjen kesë. Vesh vete a bën? Po ti, që, unë e përme të vetë unë e vendina, me a prejdu edhe një foto, Fortnite a e loja, vësh, foton, a bon? Ha, ku po të me kopë qatë foton? U, knosh, të e lujë qatë lojë mërë berat. A jo përme më qatë shko shkojnë? Vesh, o ka e lujë qatë lojë, hadhe po shkojnë, ku po dalin qëto fotografie, ku ka me dalë? Qëto? Qëtu, ha? Qëtu hin, atë jo dalin. E, po qëtu, qëtu do në mi prit na. A mo ftyrën do në me qitë zi se nesër do të me bo vlogin, Me që të ftyra, se qëta sot është dhe vlogi që e na o këtu, po është zotë ka ke ku ke tërmeti.
Oqë të jem konë. A u tute? Më në me të krej. Jo, më. Unë e tu i këpidhome, po bjem para meje. Dullën shtu të shkabu, tonë balkën të shkabu. Ja, ja. Hate, pja nisim, që vesh pi zgjidhju në doftyrash? Që Meci Style. Meci Style? Meci Designeri. A ti që ka probleme, mërë grat? Ha? Ty ve dipsh, ati që kom këta pasordin. Valo, së kam bjen menda. Nesim pasvorda. Nesim. Po që është me mojtë mërë mendë? 26 cm kujtë të kohë mesi. E gjeta e! E gjeta! Që është i ma mendë që kënë njeri e. Edhe me lojnë edhe me kritë edhe kritë i ma në menda. Kështë një është. E tash, bra, ku im të... Robot! Fanë, sa këtu ku jënë. A ta boj me shortë. Po me shortë që është bja fusë shtu dejnë vletë. A ku të tamë zanë të nojnë. Nuk i përmendi me më nëse e mojen vesh këta. Aje, tre... Që unë jam të shku të poshtë. Aje, dë... Një. Unë dojle. A me shku në elë, me disa ku? Qëkë, mos e qëtë... Kjo pas ka privat. Privat akonti, dhe bëtë ka. Mos i leni privat akonti. Tre, dy, një. A dhe qëto? Mos i gjithi që... I... Kona, brat. Që e on të zgjidhi, brat, ka vek... Që qëto, që zgjidha një foto që aty një unit, edhe... Vesh në një shporet duhet ku. Na duhet edhe një. Me zgjidhe dhe tha Hamza i duhet edhe një shporet Berati qësu. Po, a dhe nësë mishku. Po, a dhe nësë vendi është atje. Më basë atje. Qështë mos? Veshëru i thanë kohë në asin, në më basë. Më basë. Që pasë ka lejtë, pra? A u të tarë? Zgjidhe Hamza. Kompetent. Që kena mi printu edhe gatjen. Tri foto i morem sot. Tri foto pi bojmë. A random pic, du me thonë, e këni po e veqë më shku të poshtë edhe ku më zgjidhë një, e këna marë. Tjetrin, e këna marë. Këmi o si ftyrat ta? Ja nisen mu printu ftyrat. Fabrika e ftyrat. Fabrika e ftyrave, po prodhojmë njerëzit. Po klonojmë njerëzit. Jo, ja. Që një vjetë të gjyët, dhe. O, ajde se lë marë që një sahatu sirë. Qëfaraj, te kështë posë a mësumë, në është te kështë ilë marë. Ha, e mur një letër, ej. A... Dullë. Dullë. Dullë, dullë. Që në amë gjatë? Dullë. Që e për në ftyrat, po e të pretu me... Ski ko më vë një arë, tjetë. Dy i ko marë... Du me thone kina zgjidhe, kini po që shë kina zgjidhe. Që përcova tha atje, ku ku përndon ashtë ashtë të jemi, që ti mos... Po dhe ta shë ta... Që, jënë dy, një është pak të plotë, e një me kaput. A, këtë vrë. E këtë tjetëri është djali i shoki tajmë që ne i ka printu këto foto, kështu që e kom vendos edhe këtina, edhe i në aksioneve, edhe këtina mi aqit të tyren. Po, ti kësh i kena 4 foto, këtu e në 3, edhe kose në putoja me kalzu të kush është. E të kalori, kjo... Kjo është posterën, i kjo bu Hamza posterën. Si une që shikon pas posterat këto edhe ato, kjo e ka bo këtë Fortnite. Largo edhe pak mu fokusu. E ka bo, pardon, të vetë. Qërëni, deshtë në më thonë edhe diqka. Mbi 30 profile jo mgi, krejtë kini pas fotot akontat privat. Ju lutëm hekni akontat privat. Nëse doni me dojnë. Nëse doni me dojnë. Në syret. Ko i lojnë? Që me haldo? Që kjo është? Ko i lojnë e kemi e? Kjo është ma i rëju. Këta dyën, që ta dyën, sotin në është pak ma tjetër që ta dyën. Pizë, që kjo është në është? Cëdo ma vjetër, po edhe që kjo është ma vjetër? Po, që a kimër, të jo në ma vjetër. E, emnat jo kom shkru këty. Që to? PlayStation, një Xbox kom e lejtë. Unë e kom e ta lidhë në PlayStation dhe kime arru i Xboxe. Ja. Lema që që më basë të shtu. I kumre. Ha? I kumre. A do milion aty ku i ki lodrat për mbi, ha? Jo. A veç milion që shtu? Po, a ti se va bjotë kom e ta shkyqë to? Qërë? Veç. Qërën karakter e këti?
Po, druhe, moshën dhe këpë të qikën. Që është të në, a mundësh për shalën? Po, duhet, ambleti, apo një vlog me ambletin një karakter. Me ble karakter? 1500, 1200. E sa është ajo? Po, 1200. Jo, jo, me euro, është 2,3€. 2,3€? Po, që është është. A në tash jemi logaritim në të në tablenë, është në një? Tash? Jo, që tash. Qa me njerë, apë të në me njerë? Po, e di një, ve që të të ke për të dujtë hejtë. Nuk o të dujtë mo FIFA, pëse s'ku dujtë mo FIFA? Po, dhe që ka s'ku dujtë, edhe s'ku rejtë s'ku dujtë. Kjo a mirë, ha? Po. A e ti në zonë e në kuarin vend? Po, njerë, sot. Sot, ha? Sot, sot. A ketë skuad, ha? Po. Me shokt. A e punë me i vrasje? Tri. Tri vrasje, buku shokt. Ne i se ma mërë mende që ju ka pëlqyqë kjo video. Fajmë deri që po më përkroni. Dhe fajmë deri që një pjesë këtë qanelët edhe vazhdojmë na. Edhe më sërëni me shku në komente ju që është keni përjetu këtë tërmet që ka ndodhë. Sot. Dje. Dje. Shqimi dhe nashme.